pastrimi është një element kryesor i shërbimit ndaj qytetarëve, por kjo nuk bëhet vetëm nga ana e strukturave, kjo bëhet me ndërgjegjësim. Ne kemi qenë në terren në pyllin e sodës, ku me shumë keqardhje kemi pa një nivel të lartë të ndotjeve, pavarësisht se një javë përpara kishim pastruar, dhe kjo kërkoi që bashkë me Krevisin të rakordonim të dy ndërmarrjet tona, bashkia pra me punonjësit e ujësirësit, të ushtronin një aksion sot. Nisur nga kjo situatë, do të kërkojmë një digjes publike për të ndryshuar nivelin e gjobave në qytet. Gjobat në qytet ndaj mjedisit duhet të rriten dhe të dërgjegjësohemi nëpërmjet gjobave, sepse ky është një aksion që na përket të gjithëve, por pastrimi ka të bëjë me të ardhmen.